طالب العلم خذ من نظمي الدررا واسمع لنصحي وانقل عني الخبر ما دمت تطلب هذا العلم مجتهدا فاخشع ولا تك كالغاوين مفتخرا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله لازني تندروار يميت الليبري كاميتي ماث nga doktor Umar Eleshkar rahimallahu taala. Ndërsa ne kaluar kemi folur për peshorën që peshojnë disa fjalë apo disa vepra në ditën e gjykimit, që Allah subhanahu wa taala disa veprave apo disa thënieve do t'i trupzojë, domethënë do t'i trupzojë dhe ato do të maten në peshoja. Një prej haditheve të pejgamberit alayhisalatu wassalam, çfarë ka thënë? Dy fjalë thot janë të lehta për shqiptim, të lehta janë shqiptim. Ndërsa në peshoje janë shumë të rënda, shumë peshojnë. Cilat janë ato, Ibrahim? Çka? Dhe më thonë, kjo lutje, kjo dhikër, peshon shumë ditën e gjykimit. Po ashtu ka thonë Muhamedi alayhisalatu wassalam, morali i mirë peshon shumë në ditën e gjykimit. Sonte, inshallahu ta'ala, do të flasim për burimin apo haudin, Keutherin, që i është dhënë Muhamedit alayhisalatu wassalam, ekskluzivisht i është dhënë lumi Keuther Muhamedit alayhisalatu wassalam. Thot Allah i madhruar do të nderoj të dërguarin e Allah s.a.s. Me veçëndrim të rëndësishëm duke i adhuruar ati burimin e gjërë edhe gjatë, burimi madhë. Dhe thot të cilët do tjetë më i bardhë se sa qumshti. Më i bardhë ky lumë do tjetë se sa qumshti. Dhe po ashtu thot më i ëmbël se sa mjalti. Më thonë një knatësi e vërtit. Pastaj thot që do të buroj prej lumit Keuther të cilën Allahu ja ka dhuru Muhamedit a.s. në gjennet. Pastaj thot dietarët kanë rënë në dilemë rreth asaj se ku do tjetë ky burim. Dhe më thonë, disa kanë thonë që ky burim ka me qenë para siratit. Para siratit. Disa kanë thonë mas siratit. Dhe më thonë, kanë bo i qtihat. Se nuk ka tekst mënyrë të drejt për drejt, apo decidivisht që në këtë vend është Keuthiri. Thot, kur të biu, janë është i mendimit se burimi do tjetë para kalimit në urën e siratit, duke argumentuar këtë se disa nga ata që do tjenë pranë burimit do të merën në gjehenem. E po të ishte pas kalimit të urës e siratit, nuk mund të arrinin që ti marin për në gjehenem. Kështu ka thënë Kurtubiu. Ndësa Ibn Hajeri thot, sharoj se qëndrimi Buhariut paraqet se burimi do tjetë pas kalimit të urës e siratit. Dhe më thonë, Ibn Hajeri për thotë që ka qenë, është pas urës së siratit. Më thonë, pas urës së siratit, na i dim që jënë gjennetlit, apo? Mirë po. Edhe një pytje po i bëjë. Halallëket që e marin një tjetrin, apo veprat e mira dhe mëkatet, a jënë para siratit, a mas siratit? Mas siratit. E mirë shtrot pytja, logikisht tash njëri, jo logikisht po, njëri me menu dhe me thonë, po mirë atë tash nëse në mes veti ata ja marrin gjunahet apo ja marrin këti sevapet, dikujt si mbetet apo sevapet, qysh ka me ikë në gjennet tash? Çështja është vllazni se na e trajtuam dersën e kaluar që janë disa llogari që personi do të shkojnë në gjennet. Mirë po janë disa llogari që cilën gradë gjennetit ka me fitu. Më thonë, ky mas urës siratit, ky po dhjetë që ka me shku në gjennet, inshallah, ta'ala. Mirë po, gradën akoma nuk pëdin. Akoma nuk pëdin gradën. E grada pastaj, nëse i ke hinë hak filonit, kimi amor gjinohet, apo, dhe ty të bjerë shkolla e gjennetit, apo, dhe shkolla ma lartë cila është Firdeusi. Pas Firdeusit është Allahu Subhanehu e ta'ala. Mendimi Kurtubijet është më i sakt, thonë. Shqyrtimi i parë, hadithet që kanë të bëjnë me burimin apo haudin, hadithet që flasin rreth burimit, lumit, Keuther, jënë të watur, mu të watira, me shumë transmitues, shumë, dhe më thonë, rrug të transmitimit, nuk jënë ahat, sepse hadithet ahat vlazni, jënë me sa transmitusun esë? 1, 2, 3. 1, 2, 3.
hadithet ahat. Cilat hadithet ahat, ato tri lojt, cilat janë? Meshhur, aziz, gharib. Po, dhe më thonë, një transmitus, dy transmitus, edhe tri transmitus. Mbi tri transmitus, dhe më thonë, janë, sa më shumë që ka transmitus, është mutawatir që s'ka mundësi me gabu. Apo kretë janë të sakta. Thot, për atë nuk ekziston kur farë dyshimit e dietarët e hadithit, e në anën tjetër ato i transmitojnë më shumë se 50 sahabi për lumin Kauther. Më shumë se 50 sahabi dhe lumi i tillë është më i barë se sa qumshti dhe më i ëmbël se sa mjalta. Pastaj thot, transmeton Abdullah ibn Amri se pejgamberi sa më ka thënë, gjatësia e burimit tim është sa një muj ecje në këmbë, subhanallah, qa që i madhë. Gjatësia e lumit është sa një muj dit ecje. I gjërë me këmbë, i gjërë është sa është i gjatë, ujnë e ka më të barë se qumështi, enën e ka më të mirë se era e miskut, ndërsa enët e ti janë si kurse yjet në qiell. Pastaj thotë, kush pin prej ti, më kur nuk do të ndjej etjes, transmeton Buhariu dhe Muslimi. Po ashtu transmeton nga Ebu Hurera, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, burimi im është më i madh se largësia, mes Akabes dhe Adnit. Ai është më i barë se sa okulli. Po do me ta thjeshtësu Muhamedi alajhi salatu wasallam, me tregu sepse, sa do që është mundu Muhamedi alajhi salatu wasallam, na nuk mundem me paramendu qysh është gjenniti Allah së panë tale, qysh ka arme një hadith që asyni nuk mundet me paramendu, do më thonë asyni se ka pa, zveshje se ka të gju, po as logika së mundet me paramendu se qëfar knatësi jënë në botën tjetër. Paramendoj e vlazni për shamëll dikush me të ardhë në barkun e nonës dhe fosht janë barkun e nonës brenda me bisedu me atë thyrsin, me një pejgamber, po thëmë kushtimisht, apo për me kuptu. Edhe mi thonë, tash ti je në barkun e nonës. Ku mërë jam barkun e nonës jam? Unë e këtu përshove që uj. Jo, ti je në barkun e nonës, e cilë është një kryes. Pas 7 muje, 6 muje ti do të del me një vend tjetër. Do të del prej organit gjenital për jashta. Pastaj ti do të jeton për jashta. Do të shenë ndërtesa, do të shenë luftra, do të shenë kombe, popuj, do të martosh, do të krenë familje, gjitha. A jënë të qëditshme për ato mranda që është? Normalisht. E një i të gjoshtë dhe për neve, thot dikush që është atest, apo dhe që lunë hajgare me feqë, farë dhe? Alejhi salatu wa barakatuhu. Ku, a këtë ja t'jeme nga tregu neve, a u këthyë, dikusha? Kështu ta bëjnë, apo? Ta bëjnë shqiptare dhe disa të tjerë. Thot, dhe më i ëmbël se mjalti e qumshti, enët e ti janë më shumë se yjet në qiell, dhe unë do t'i pengoj njerëzit prapa, ashtu si që i pengoj prapa njeriu dhe vete njerëzve nga burimi i ti, të pranishmi të tanë, oj dërguar e Allahot, a do t'i njohësh ti ata dit, do t'i pengoj, thot. Qëfar thot? Tha po, ju do të keni shenje që askush nuk do të ketë nga popit e tjerë, do të më afroheni duke i shkëllqyër gjymëtyrët nga gjurëmët e abdestit. Në transmetimin e Muslimit thot, në të do të shosh gota i brik prej ari dhe argjenti, sa numri i yjeve në qiell. Po ashtu Muhamedi a.s. thot, a është më i barë se qumshti, më i ëmbël se mjalti që rjedh, buron prej dy krujeve nga gjenneti, njëri prej arit dhe njëri prej argjentit. Tani e kemi shqyrtimin e dytë, ata që i afrojnë burimit, por që pengohen, nuk, dhe më thonë, aty qëllimi që ishte për punën e pengesis, nuk është që do të pengohen për me shku të këburimi. Kjo është e vërtet, ata shhadithet që do të transmitojmë, që do të pengohen disa njerës, apo, që kanë qenë të këmeti Muhammedit a.s. që kanë qenë prezent, apo, mirë po e kanë trathu fen, apo e ngonë munafika. Thot, janë të shumë të hadithet të cilat i dërguar Allah s.a.s. së sharoj se disa njerëz do të afrohen të burimi. Pse shojnë burimi i madhë, subhanallah. Do të afrohen mirë, po, qëfar do t'ju thuhet? Suhkan do t'ju thuhet. Suhkan. Pastaj thot, në vazhdim do të cekim disa nga librat nga këto hadithet, thot Buhariu dhe Muslimi transmeton nga Abdullah ibn Mesudi, se pejgamberi sa sam do të thot. Ka thënë, unë do të jem para jush të burimi. Disa për jush
do të vinë thot kahun. Ka me qenë të këburimi Muhammedi a.s. Edhe thot do të vinë kahun. Deri sa të më afron që ti marë. Para më ndo. E shojnë Muhammedi a.s. E shojnë lumin Keuther, burimin. Edhe afron. Edhe presin që Muhammedi a.s. ti marë të këburimi. Pasta e thot ata merën me shpeci. E unë do të them, o zokt, shokët e mi do të më thuet, ti nuk e di se çka kanë bërë ata pas teje. I thënë Muhammedit a.s. ti nuk e din çka kanë bërë ata pas teje. Kanë rënë kufër, kanë bërë bidate, kanë qenë munafikat, gjitha këto gjëra i kanë bërë. Atëherë atë ditë do të jetë një lloj dënimi që ti nuk do ta shijosh lumin Keuther. Që një herë nëse pin nga i lum, kur mo nuk i mu e shtu. Na sa herë po pim po e shtu, ja përshë. 10 minuta, 15 minuta, po djersitesh, pra po e shtosh. Kur nuk do të e shtosh nëse njëherë e pin atë ujë të lumit Keuther. Po ashtu e Enes ibn Maliku transmeton se pejgamberi alisatës salam ka thënë, disa nga ata që më kanë shëqruar do të afrohen të burimi, deri sa thot do t'i njoh, kam i njoft. Arrin të kujnë meren me shpeci, atër unë do të them, o zët, shokët e mi, atër do të më thotë ti nuk e di se që ka kanë bërë ata pas te. Në trasmetim tjetër thotë, pastaj unë them mirë a i që ka bërë ndërime pas meje. Ndërime pas meje që ka shtu dhe ka bërë gjëra të kota. Pastaj Buhariu e transmeton një hadith nga pejgamberi a.s. Unë të erisa të jem të burimi do të shoh një grup të cilën pasi ti njo, do të dal një njeri në ndërmjet meje dhe atyre dhe do të thotë. E ani, ka hadithet shumë të rëdhe kësa i gjëra. Unë do të them ku i dërgon, a i do të më thot, pasha Allah në gjehnem. Unë për njo, ti për dërgon në gjehnem. Këta shokt, e vëgëton këta me neve kanë qenë. Thot jo këta në gjehnem. Pasta e thot, unë do të them, po qka kanë bërë? A i do të më thot, ata u zbrapsen dhe u larguan nga porosit tuaja. Masi që ke vdekti, ata e lën fenë Allah së panë tala. U larguan nga porosit e tuaja. U larguan nga urdhrat e tuaja. Ata u zbrapsen dhe u larguan. Pastaj do të vi një grup tjetër të cilët pasit i njo, do të dalë një njeri me steje dhe atyre dhe do të thot, e ani, unë prap do t'i them. Ku i dërgon? A i do të thot, pasha Allah unë gjahnem. Grupi tjetër. Grupi parë në gjahnem. Grupi dytë në gjahnem. Po qka kanë bërë? A i do të thot, ata u zbrapsen dhe u larguan. Njëjtë në gjohë. Prej atyre nuk shoh të shpëtoj pos një grupi vogël sa disa deve të humbura, dhe më thonë që do të shpëtojnë atë sa munden deve të humbin nga kopeja e tyre. Grupi vogël, për dhe të subhanë Allah. Pasus të synetit, grupi shpëtuar, pala e ndihmuar. Pastaj thot Imam Kurtubiu në librin e tij, At-Tadhkira, pasi që ceki disa nga hadithe për burimin, thot dietarët tanë, Mëshira Allahut qoftë mbi ta, thanë, çdo kush që është zbrapsur nga feja Allahut Azza wa Jall, ose që ka shpikur diçka në fenë Allahut Subhanehu ve Teala, nuk ka qenë i kënaqur apo që ai nuk ka dhënë leje, nuk do të jetë nga të dëbuarit dhe të larguarit nga burimi. Domethënë bidaxhit apo ata që janë munafika, nuk kanë me shiju knatësit e lumit Keuther. Pastaj thot, më të larguarit dhe të dëbuarit do të jenë edhe ata të cilët kundërshtuan dhe përçan rrugën e xhamatul musliminit, domethënë bashkisë së besimtarëve, siç janë Hawarexhet dhe fraksionet e tyre, Shiat me devijimin e tyre, gjithë grupet që e kanë kundërshtuar xhamatin e muslimanëve apo rrugën e sahabeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu dhe më thonë në përgjithësi risimtarët, po ashtu do t'jene dhe zulumqarët që të prua në zulumin e tyre, të cilët po ashtu i bën edhe disa mëkate haptazi. Se ka musliman plopt që bën mëkate haptazi dhe do t'jene dhe më thonë nuk do të futen në këtë lum të Keutherit. Disa në fillim do t'largohen e më pastaj do t'afrohen, thot. Pasi të jenë falur, nga se ndryshimi tyre u bë në vepra, e jo në besim akide. Ka mundësi, disa njerëz, disa musliman, akiden e kanë të sakt, mirë po i kanë bu disa vepra, që e kanë meritu denimin, pas një kohë do të futen. Pas një kohë do të futen. Ka,
është pasus i sunetit, është selefi, mirë po ka mëkate, subhanallah. A ka mundësi, vlazni, për ju bëjnë një pytje, me qenë selefi edhe e piti një birë alkoholit. A e nëzirë nga menegjë selefi, birra, nëse e pinë, birra më alkohol. Jo. Qëfar do mëkati që e bënë, nëse nuk është kufër, nuk e nëzirë nga menegjë selefi. A e meriton dënimin? E meriton dënimin. Nuk ka diskutim këto. Mirë, po prap, kjo është mëj mirë, se sa një risimtari cile thirë në bidatën e ti dhe bën bidatë vetë. Ajo është mëj keqë. Sa i po e ndryshon finë, ndërsa ky s'po e ndryshon finë, ky po e bën mëkatin për veti, edhe pse e meriton dënimin. Është normale, e meriton, sepse e ki bën i vepër një shkelje të fjalëve të Allah dhe të fjalëve të pejgamberi s.a.s. Po ashtu, këta që kanë akide të shëndosh, dhe kanë bo veprat këqija, po mëkate, thot do të njihen me nurin që do t'jen nga gjurmët e abdestit. Se është namazli, mirë po bën gjunaj. Po, nuri, ajo drita, kam ju paracit në ditën e gjykimit. Në më thonë nga abdesti që e ka marë. Të mirët ju, edhe du të thuet, të mirët ju, e po që si janë nga dyftyrshat munafikët, të cilët ishin në kone pejgamberit a.s. që besimin e nxirnin në shesh, ndërsa mos besimin e fshehnin, e i dërguar e Allah s.a.s. i gjykon ma atë që i nxirnin në shesh. Do më thonë, Muhamedi a.s. nuk i gjukonte në mbrëndësin e tyre, edhe pse i dinte kush janë munafika. Sepse munafiku jashtë e shpreh shahadetin dhe veprat e dukshme për t'i thonë ti musliman. Ndërsa në zemër, a e urren të jashtëmen. E urren. Mirë, po këtë e bën shkaku i frikës e muslimanve. Shkaku që muslimane kanë pushtetin, apo? Edhe jenë munafika dhe mundohen me luftu dinin që nga brenda, qysh kanë thonë që kalaja rënot nga brenda. Armiqtë e islamit nga brenda e fusin. Bashkë po e lexoj kohëve të fundit për punën e John Turqëve, vlazni. John Turqit kanë qenë në periudhën e fundit perandorisë osmane. John Turqit kanë qenë periudhën e fundit perandorisë osmane. Në kone Abdulhamidit, apo pak parasaj, apo nuk e ditë ashtë saksisht me datë. Edhe qëfar kanë bo, shumica për e tënve kanë shku në Paris, në Francian, janë eduku, janë shkollu. Dhe kur kanë ardhë brenda këtu, janë funë parlamentin e perandërisë osmane, dhe këta kanë bo plane se si me rënu me hek perandërinë osmane. Dhe është normale, deri në kone Tanzimatit, apo, nuk ka pas probleme fisnore, apo nuk ka pas probleme kombëtare, po thamë. Mes shqiptarve dhe turqve, s'ka pas probleme. Në momentin kur ka në orë gjënë turqit, atër këta e kanë nxit sentimentin kombëtar. Apo kuptan? E kanë nxit, do më thonat, që Pse për shembull kryeministër më konë shqiptare? Se mbi 40 kryeministë kanë qenë shqiptarët në perandorinë osmane. Dhe paramenon e vllazni, kryeministri a ka rol të madh në vendosjen e ligjeve, dispozitave në shtet? Shumë ka rëndësi. E mbi 40 kryeministë kanë qenë shqiptarë. Edhe çfarë kanë bu këta? Qafirat punojnë. Se 500 vjet perandori. Çka kanë bu qafirat? I kanë eduku në vendet e tyre, evropiant, dhe pas ta i kanë shu si partizan tynve. Ska nevoja ta pjetë jetë me luftu këtu tash. Mirë po vete ka fut atë kulturën e vetë që nga brenda me dëmtu apo me shkatru perandorin islame osmane. Dhe e futi sentimentin kombëtar, sentimentin ardhëtar, kisha apo patriotik, apo ku e di una, dhe që atëherë kanë fillu luftrat brenda fiseve, brenda dhe më thonë, të them brenda kombeve, kanë fillu. Edhe normalisht ka pas edhe pastaj mes shqiptarve dhe turqve ka pas. E qatë periud, historianët tonë komuniste shfaqin, në për media, në për libra, për të goditur perandorinë osmane. A pe kuptoni ekologjika?
Ndërsa mbi 400 vjet nuk ka qenë ky problem. Por në fund e rënun, domethënë perandorin osmane, edhe na e hodhëm, domethënë ishte pastaj ajo lidhja Prizrenit, pedin lidhja shqiptare Prizrenit 1878 dhe e bëni një lloj marrveshje, e bëri çfarë? E ka bërë një lloj marrveshje osmanlitë, e bënë marrveshje se spatën mundësi se ju hypën qafë krejt shtetet. Atë çfarë bënë shqiptarët këtu? E organizun një lloj mbledhje në xhami tek xhamia Beraklis, aty edhe nuk është ajo ndërtesa e vogël që është, se rran është, komunistat e kanë bu, kishe delegat kanë qenë të ajo është biblioteke sopi, në xhamin bu, edhe qëfar për me i rezistu, kujt mi rezistu vlasni? Mi rezistu sërbve, se sërbët ishtën me marë, që ato truje që i ka pasë, në perandorinë osmane që kanë qenë vilajetet shqiptarë që kanë udhëhecë, perandorinë osmane u dëpsu. Edhe pranoi një marrëveshje ndërmjetësaj, po ndërmjet shqiptarëve, normalisht. Po nënën tjetër, në mënyrë indirekte, nga, domethënë nga brenda, e mbronte këtë rezistencë shqiptarëve në vitin 1878, kundër sërbëve. Dhe i ki ato pikat e lidhë shqiptarëve të Prizrenit që thot na nuk pranojmë përveç qeverisë osmane, nuk pranojmë qeveri tjetër dhe do tjetë shëriati thot në trojet tona. Këto komunistat nuk e qesin. E kjo është në arkivë, vëlla. Para mendone se qëfar, dhe më thonë, sa punojnë jo muslimanët për dhe më thonë për me i luftu muslimanët edhe për me i luftu fuqinë e muslimanët. Edhe fuqia e muslimanëve, fuqia vetme e muslimanëve, është me qenë sikur ummet. Atëherë muslimanët forcohen. Si ummet. Nëse qëtu në trojet tona, shqiptarët, bosnjak, turq, bonë një, në Balkan, nuk ka mundësi qëtu me na mujtë kërkush. Apo këftani? Si umet me funksionu po flasin. Një loj aliance na me bo me shtete, apo Kosova, Shqipnia, Preshjeva, Macedonia, pjesë e Macedonis, pjesë a Malitzi, pjesë a Bosnës, me pas një aliance, ne të vjenë mas nëjë Sërbi. E nëse e pasta edhe shtete tjera muslimane me na ndikmu, edhe na me pas, në më thonë, fuqin këtu edhe normalisht vetë u theqin. Se kështu është zaten edhe umeti kështu fillon. Edhe umeti kështu udhëhiqet. Sepse perandoria osmane nuk të ka bu të udhëhecës këtu. Ke qenë shqiptar, këtu të ka bu udhëhecës. Bile, subhanallah, Sadriazama ty me të bo kryeministër, me të bo shqiptar. Me shku shqiptar edhe mu bo sebeb me qiliru Stambolin, në dishtë dhe më thonë kja. Shqiptar ju bo sebeb. Në më thonë, në atë kontekstin, këtë janë konë sebeb, po sebebi maj madhë në fund të ka qenë, Zagano Shpasha, Balaban Pasha, këta kanë qenë, që ka ardhë prej vushtris, ka shku në Stambol. Stambol edhe, ka qenë në rëthakum Stambulli, edhe sultani ka deshtë me lonë, me një aspe se disa herë para sultanit kanë tentu me qliru këtë Stambolin, po s'kanë mujtë, se fortifikate fuqishme, apo e përëndërisë Bizantine. Edhe pastaj, pastaj në fund, thot, vjen shqiptari, e nëzit, thot, unë e ku mordë, dhe më thonë, me vdekme një aspekt, ja me vdekme, ja me qliru këtë vena, më thonë. Edhe e qlirejnë Stambullin, sot e kësaj ditë është vend i muslimanve, dhe më thonë Stambulli dhe Turqia. Ta që kemi tubimi për në vend qëndrim, gjennet apo gjehenem. Edhe një dobi deshta me cikë, pe dini që është bo një loj marveshje, gentlemane i kanë thonë, mes Jugoslavis edhe Turqis. Për dëbimin e shqiptarve prej Kosovës në Turqi. Edhe me këto dëshirojnë me godit, konë mi godit, Turqit. Historiant komunista, ata që janë kundër fes, ata që janë edhe të krishterë kundër muslimanve. Mirë po një pytje u bëja tynve. Ajo periudhë kër u bë kjo marrëveshje, a ka qenë periudhë osmane? A ka qenë periudhë mes Jugoslavis edhe mes Turqis që e ka heke zonin? Ajo bo një 1914 në këna po? Kljut, dhe më thonë, rënjës përëndërisë osmane.
që ata vet kanë qenë, me një aspekt, kanë qenë nacionalista. Osmanlitjen tjetër, këta janë tjetër. Osmanlitjen tjetër dhe këta janë tjetër. Tash e kemi pjesën e 14, tubimi për në vend qëndrim gjennet apo gjehenem. Prej çdo umeti do të kërkohet që të pasoj Zotin të cilën e ka adhuruar. Allahu subhanehu ve teala, Allahzni, çdo Zot që e kanë adhuruar në këtë dynjo, çdo Zot që e kanë adhuruar në këtë dynjo, Allahu subhanehu ve teala ka milion ata, nëse ti ke shku pas faraonit, shko me faraonin. Nëse ti ke shku dhe ke adhuru idhuj apo statuja, shko me statujën tënde, me idhullin tënde. Ata të cilët e kanë adhuru Allahu subhanahu wa taala kanë me shku tek Allahu subhanahu wa taala. Thot në mbarim të kësaj dite, njerëzit do të orientohen ose për xhennet ose për xhehenem. I dërguar Allahu sa sem na lajmëroi se prej çdo umeti do të kërkohet që ta pasoj Zotin që e ka adhuruar. Ata që e adhuruan diellin kanë me pasu diellin. Ata që adhuruan hënën kanë me pasu hënën. Thot ata që i adhuruan idhujt kanë me shku te idhujt e tyre. Dhe ata që adhuruan faraonin, do të pasojnë faraonin, që më vonë të gjithë këta zotat të pavërtet, do të bijen dhe të hudhen në zjarë zbashko me ta. Me ata pasus të vetë. Thotë Allah subhanahu wa taala, thotë në ditën e kiametit, ai faraoni i prin popullit vetë. Edhe në dynjo i ka pri, po edhe në kiamet kam i pri. Faraoni kam i pri popullit vetë në ditën e kiametit. Dhe i fut në zjarë. Thot sa i shëmtuar është ai vendi i afrohet Suretul Hud, ajeti 98. Pas kësaj nuk do të kesh ket askush pos besimtarve dhe disa grupeve. Krejt do të futen në xhenem. Dhe thot çfar? Thot pas kësaj nuk do të mbetet për postot besimtarve dhe disa grupeve nga ehli kitabi. Hebrejnë dhe të krishterët. Ndërsa në mesin e besimtarve do të jenë edhe hipokritët, të cilët jetojnë së bashku me ta. Në atë moment do të vijë Zoti i tyre dhe do t'i thotë, po ju çka po prisni? Kanë me qenë besimtarët, muslimanët, mesin e tyre kanë me qenë edhe ehli kitabi, dhe më thonë, ja u ditë krishterët, po ashtu dhe munafikat. Ka marë Allah subhanahu wa ta'ala dhe kam ju thotë, çfarë po prisni? Ju. Pastaj ato do të thonë, po e presim Zotin tonë. Zotin tonë po e presim. Thotë, a i do të shfaqet atyre në atë mënyrë që ata do të njohin dhe do të bije në sejgjde pas ti. Pos dy ftyrshave të cilët nuk do të mund të bije në sejgjde. Para më në qëfar të merë i vërtet është abimi. Dvjen Allah s'pana o ta'ala dhe të thotë, që po prisni? Ty jara po të presim. Po, besimtar qëfar bëjnë? I bin sejgjde. Ky i blokohet, shpina i blokohet. Nëse në këtë botë s'ke falë namaste, e ki mohu namazin, ty atë dit do të shekë që duhet mi ranë sejgjde kryusit tonë. Po s'ki me mujtë. E potencova një dit më herët, në një ders, një vla e kishë bo, thot, thuj Allah, kur të pytësh, të më thonë, në ditën e varit, thot, thuaj Allah, thotaj, Allah, mshilët thot gojen, mshilët gojen, thot, thuj Allah që tash, së mund me thonë, së mund me thonë, edhe janë ismë e kajtë. Të mshilët goja, të mshilën kretë, gjumëtyrët vetë flasin. E një i ta gjoshtë edhe me këta. Dë blokohet shpina, a ki me mujti, ta shë mëstin në gjera që sënë transmitimet blokohet, se nuk ka dikun që shkut blokohet, po së mund është me ra. Së mund është me ra në sejshde. Muno është me ra, nuk më shmera. Ndërsa të tjere të ishe që po binë në seqte. Pasta i thot, Allah subhanahu wa ta'ala thot, ditën kura shpërsohet qështja deri në kulm, e ata ftohen për të bërë seqte, po nuk mundën, thot. Ftohen për të bërë seqte, po nuk mundën, surat në kalem, ajeti 42. Pasta i besimtarët do të ndjekin Zotin e tyre, i cili do të angresi ratin, dhe besimtarëve do të japë nur, munafikve do të shuhet nuri. Dhe më thonë, do të hiqet nëzimje në ftyrë nga me posë. Dhe do të thuet, këtheoni pas dhe kërkoni nurin, pasta i Allahu do të vërin
do të vër një mur midis besimtarve dhe munafikave, që ka der e brendia e ti është mëshirë, e nga jashme e ti është azab dënim. Besimtarët do të kalojnë bisirat me shpeci në bas të imanit edhe veprave të tyre. Sa i ka imanin, sa i ka veprat, që të shpet ka me ecë, sa qilim shil syt, sa vetëtima. Dhe më thonë, ka me kalu atë dhe thëtë rrugën e sirat, urën e siratit. Një hadith i gjatë, muslimin sa ju në ti transmiton nga Ebu Sejid el Hudriu, radhiyallahu anhu, se pejgamberi a.s. ka thënë, ditën e kiametit, do të thret një thirës. Dhe thot, do të thot, le ta pasoj gjdo umet atë të cilën e ka adhuruar. Ka më thirë një thirës, edhe ka me thonë, o ti, kone ke adhuru, shko mas ti. E din se cili kone ka adhuru, e din. Pastaj thot, dhe nuk do të mbetet as kush që përveç Allahut ka adhuruar dikë tjetër, pos që do të hedhet në zjarë, e do të mbesin vetëm ata që e kanë adhuruar Allahun nga të mirët dhe nga të këqinjët, si dhe një pjesë, qëfar tham, e ehli kitabit, jahudit dhe të krishterët, pastaj do të thiren hebrenit dhe do t'i thuhet. Njërë kam i fut këtë në gjene, do më thonë kam i shku në gjene, po kanë me mbet grupi muslimanve, jahudit, krishterët, munafikat, qështë tham. Edhe kanë me ardhë tek ehli kitabet, krishterët, hebrenjit. Cilin e patët adhuruar ju, ata do të thonë, na e adhuruam Uzeirin, birin e Allahut, ata ru thuhet, po gënjeni. Ju thuhet atyre. Thot, Allahu nuk mori për vete as bir, as bashkëshorte, pse po gënjeni? Ku ka Allahu bashkëshorte, ku ka Allahu bir, ku ka Allahu fmi, ju po shpifnin dhe Allahut subhanahu wa taala. Po gjdoni që kërkani ata, thonë, o zotu ju, jemi të etur, na jep të pim uj. Pastaj, thot, ata thonë, u thuet, a nuk i afroheni burimit, do të grumbullohen në një zjarë, si kur të jenë vegulli, e cila do të shkatron vetën dhe në fund binë në zjarë. Pastaj, thiren të krishterët, edhe u thuet, cilin patën a udhruar ju, ata thonë, ne patëm adhruan Mesihun, Isaun, birin e Marijamës. Thot, atër ju thuet, po gënjeni. Allahu nuk mori, thot, për vete as bir, as bashkëshorte. Dhe u thuet, po gjdo një që kërkoni, ata thonë, o zotu ju, na jep të pim diçka se jemi të etur. Pastaj u thuet, do të grumbullohet, thot, në një zjarë, si kurse të jetë vegulli, si që është për jahudit, e cila shkatron vetën dhe në fund binë në zjarë. Pastaj do të thot, që pritni, letë pasoj gjdo umet atë që ka adhuruar. Ata thonë, o zotu, ne u distancuam nga njerëzit në këtë botë, atër kur ishim me të, më të nevojshëm për ta. Ai do të thot, unë jam zotu juaj, ata do të thonë, kërkojmë brojtje nga Allahu, te Allahu prej teje, nuk i shëshëm zotit asgjë, deri sa disa prej tyre do të dështojnë. Atër, a keni ndonjë fakt, pos, apo shenjë me të cilin e njihni atë, e kështu me radhë edhe për urën e siratit, tregon, thot, pastaj do të vendosët, thot, ura siratit mbi xhehenem, dhe do të lejohet ndërmjetësimi, robërit do të thonë, o Allah, shpëto, të pranishmi, do të thonë, o dërguar e Allah, ç'është ura siratit, ajo do të jetë rëshqitse, thot, rëshqitse, ura siratit do të jetë rëshqitse, në të do të ketë gremqa të mëdha, ur rëshqitse dhe gremqa të mëdha, si gjembat e Sa'danit, loj druri me gjemba të mdhenjë. Besimtarët do të kalojnë, thot, me shpeci të madhe. Sa një përpilimi syrit, si vetëtima, atë shpejt do të kalojnë. Si era, si shpezët fluturake, si kuajt vrapues, e aj që do të shpëtoj është muslimani i gërvishtur nga gjembat, aj do të lëshohet, ndërsa i grabitur i hedhet në zjarë të gjenamit. Po ashtu, Buhariu dhe muslimi, transmeton hadithin nga Ebu Hurera se pejgamberi sa sam ka thënë në përgjigjen që është dhënë sahabeve në pyetjen rreth të shikuarit e Allahut, thot, a e keni vështirë ta shihni hënën? A keni vështirë ta shihni hënën? Thot, jo, i thanë. Atër Muhamedi a.s. ju thot do të shihni Allahun kështu në ditën e kiametit, Allahu do t'i të bojt të gjithë njerëzit dhe do t'u thot, kush kë e ka adhuruar le ta pasaj dhe tash
Atër, ata që e kanë adhuruar dilin, do të apasaj dilin, hënën, e gjithë kështu me rrotë, që shëhet hadithet e më pashme, që i trajtuam, subhanike Allahumme, o bihamdik, shëhedu an la ilaha illa ent, estakfiruke vë etubu i lejk, Allahu ju shpërbleft.